Lus Zotin si inshallah nuk e ka pas edhe atë farë sendin me veti se i përbeva, thash. Ai dej sa të kesh kalu kofinin e Serbisë me vete ka pas. Ta garantoj këto kap du. Jo, doj, po, ai, po, pandemia e ki. Ka mundësi e ka pas me Pa veti. rrenaj. Aju ka tut shqiptarëve si e trazojnë, të nahive. Aha. Po, Nashta edhe ka gjujt dhe kod inshallah se kanë zonë, se edhe të në thënë. Volt, qërë, se ai shkon karrik për mas, në karrik për porën s'ke kërkush, në karrik për porën nuk ke kërkush vi shofiri, kështu në karrik për mas ke, a vedin? Se nga mirë kështë i full me ta, vetën ke për mas, e ka kthy kamerën e ndena, tha i lava durt, e që atëherë ndodh, ndoshta, e i tha këti se nal kjerin, tha, si të afrohesh nga të kishë punona, jepi tha kjerit, jepi kjerit, edhe i bërtiti bukur fort, po i fort, ai u paralizu njëri, po bo ki dhe vet, i kisha thonë, po, jepi, po isha paralizu dhe vet aty, a vedin? A, o tut ai shofiri, o tut. Një kërë ken bo, kësën kamera pova. Tash të kënena u do këshin alarma, tash ose jenë konë me kjere civile, ju kanë rrejt dritat natën, a din, e i gjushin kështu kamera, a vedin. Edhe ka shti dikun telefonin, i ka met në lidhje, dhe vërtet që diçka, din ata i theshin, nalu, nalu, se se pak, dy, tri fjallë i di i dhone, e vërtet që në qërë që atë është e kapen i kurse zhurëm edhe, është dhe kur si e kanë bastisja gjatë në telefonin. Kështu valla e bon edhe Fatonit dhe dhe trinjmat në shqiptarët e kem zakon. Nuk, po tham na krejt se në përgjithësi nuk janë krejt kësi burvis, valla gati 60%. Edhe plus kënena edhe i thash, ba kujdes se tash i që tash i ka lejke arratia, vedin? Në Kosovë, kështu, i thash, ruj, ruj, sa të mund, po që më vonë burë. Edhe unë i noti thash, rrit tash pak ma qetë se ki djalin e dy se si të ka i foto me të të ju pusa, naj. Po moj tha po Po din, po di havën.